Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do t'i kërkoj kuvendit ngritjen e një komisioni hetimor për zbardhjen e plot të fluturimeve me avion privat të kryeministrit Edi Rama, që sipas llogaritjeve kanë kushtuar 22 milion euro. Lajmin e bëri me dije kreu i grupit parlamentar demokrat Luciano Boci në nisje të mbledhjes së përjavshme. Sipas dhënave të dala nga sistemi Teams, Rama ka fluturuar plot 137 herë, duke djegur në ajër 22 milion euro të shqiptarëve. Për këtë arsye, grupi ynë parlamentar do dorëzoj me njëherë kërkesën për ngritjen e komisionit hetimor për këtë çështje për zbardhjen e kësaj afere korruptive. Çdo tentativë për ta refuzuar këtë komision apo për ta penguar do konsiderohet si tentativë për të fshehur të vërtetën para shqiptarëve. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha paralajmëroi se PD do të propozojë ndryshime ligjore që kanë të bëjnë me heqjen e parashkrimit për kryeministrin, ministrat e zëvendës ministrat, sipas së cilit hetimi do të zhvillohet edhe nëse vepra penale e bërë në kohën e shkruar dhe dënimi për atë vepër penale është më pak se diferenca mes viteve. Kam sjell projekt ligjin që ka të bëjë me heqjen e parashkrimit për kryeministrin, zëvendës kryeministrat, ministrat, kryetar kuvendi dhe ish funksionarve të sipër përmendur. Në këtë mënyrë, kjo praktik mungesa e këtij neni për njerëz të papërgjegjshëm, si puna e Edi Ramës, Angela Gaçit, Arben Ahmetit, do të mos thënë pastaj Erjon Velin, jam bathin dhe ngelen pa dënuar, kthehen kur kalon afati i dënimit dhe jam parashkrua, thot ai. Ky parashkrim nuk do mund të njihet këtyre njerëzve. Do kisha mendim që njerëzve tanë të ligjit të sugjeroja që të vëmë një afat të supozojmë edhe për 25 vitet që vinë ose 30 vitet që vinë. Në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike mori pjesë për herë të parë edhe deputetja Lindita Metaliaj.